Mi ishtë Top News, mirë dita, unë jam Gjoj Malësia dhe kjo është programi Breaking, do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me zhvillimet më kryesore. Në pjesën e parë do t'flasim për SPAK-un, drejtsinë dhe politikën. Unë kam një panel të ndarë në studio dhe online. Në studio është bashkuar me ne avokati Kujtim Cakrani. Zotë Cakrani, shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi. Faleminderit ju për ftesën, kënaqësi jemi si gjithmonë. Në lirje drejt për drejt me Skype, kemi kolegun gazetar dhe analistin Albi Gjunga. Albi, shumë faleminderit që jemi në. Mirë se gjej, faleminderit për ftesën. Mirë, Albi, u punis me ju për shkak të një lajmit fundit, është folur për një prokurore belge nga, po themi, autoritetet atje që kanë mbritur në Tiranë dhe flitet për dosje të forta, dosje të bujshme, ndoshta për përgjime të Sky. Nuk e di, kanë pasqyruar diçka mediat belge atje, po është ende, po themi, pa qartë vizita e saj. Shikoj si filozofi, Gjoj, mediat belge nuk paramerën me çështjet në hetim, me çështjet që trajton prokuroria, domethënë është tjetër logjik gazetarie këtu në Belgjikë. Okay. Gjithatë ne e dim që ka shumë çështje shqiptaro-belge. Domethënë, duke nisur që nga viti 2021 për shembull, këtu në Belgjikë u organizua operacioni më i madh policor në historinë e Belgjikës. Do të thënë ku morën pjesë mbi 1100 forca policore, u kontrolluan 150 shtëpi dhe ambiente, u kapën tonelata me kokainë, me produkte për të përzier kokainën, mjete tjera, para, mjete luksi, dhe në fund të këtij operacioni ishte një veçantim fakt se zakonisht nuk përmendet nacionaliteti i arrestuarve. Prokuroria Federale Belge tha se përgodasin mafian shqiptare. Dhe me thëmë, kjo operacion ishte një operacion kundra mafjas shqiptare. Dhe për të bërë një paralele, për shumë të gjojmë atë që ndodhë në Shqipëri, bas të operacioni gigant, ne nuk ishim as një emër, as një emër të vetëm. Me thëmë, janë shumë diskrete organet legjislatuese belge dhe nuk ju rrjedh informacioni. Para pak ditësh në Belgjikë, organizohet tashmë procesi më i madh penal në historinë e Belgjikës. Këtu kishin bëjnë me një mafia ndërkombëtare, po koka e grupit strukturuar kriminal ishte një shqiptar. Do të thënë që aktiviteti kriminal i grupeve shqiptare në Belgjikë është një rëndësie të veçantë, do të thënë dhe autoritetet belge kanë fokus. Tani ardhja e prokurorës federale, është prokurore federale e që ka ardhur. Kush është prokuroria, Albi, nëse ke më shumë njëri? Anne Francen është një nga prokurorët federale belge. Atëherë, ardhja e saj këtu lidhet me disa çështje, domethënë ka disa arsye. Përveç grupeve të strukturuara kriminale shqiptare që operojnë në Shqipëri dhe në Belgjikë, apo që operojnë në Belgjikë dhe paradi pastrojnë në Shqipëri. Se duhet kuptojnë në gjoj që drejtësia belge është një drejtësi, domethënë, me një logjik shumë fort ekonomike, çfarë nuk ndodh me drejtsinë shqiptare të paktën në Savoreu. Domethënë marrim një rast hipotetik. Dikush akuzohet dhe dënohet për një aktivitet të caktuar kriminal. Dhe e zëm që këti personi nuk janë kapur paratë që ka bërë me anë të aktivitetit kriminal. Por prokuroria dhe gjykata vlerësojnë për shembull se ai ka fituar 100.000 euro. Këto 100.000 euro aty personi vendosin gjob. Që ai person këtë para do t'i kthejnë buxhetin e shtetit belg. Do të thonë logjika është ndiq parat, pra. Jo vetëm ndiq parat, po ndiq parat dhe kthe parat në buxhetin e shtetit. Madje ka një logjik tillë ku personat nën akuzë apo të dënuar me dëshirë mund të kthejnë në shtetin belg ato para që kanë bërë me anë të aktivitetit kriminal. Dhe me një negociat me prokurorin në këtë formë i ullet dhe dënimit. Dhe me thënë janë shumë të interesuar për parat. Nuk e din që pëse ju kujtohet ka pasur raste kur prokurorët belg kanë ardhur në Tiranë, për shembull ishte rasti i famshëm i Toyota Auris, që prokurorët belg kanë ardhur disa herë në Tiranë për këtë çështje, dhe mbesoni Gjoj, interesi i tyre ishin ato miliona euro që në fakt i ka marrë shteti shqiptar tashmë, pasi u kapën nga organet ligjzbatuese shqiptare. Por prokurorët belgë mendojnë që ato para janë bërë si pasojë aktivitetit kriminal në Belgjikë dhe i takojnë shtetit belgë.
Pastaj për vizitën e prokurorës federale belge, ne natyrisht kemi çështjen e Sky ECC. Është një çështje tashmë që po tronditet edhe politikën shqiptare dhe botën shqiptare të krimit. Disa media kanë aluduar Albi dhe për përmendjen e emrit të kryeministrit. Beson se mund të jetë një çështje? Po, patjetër, mund të jetë një çështje. Atëherë, shikova se këtu hym në një grad tjetër të drejtësisë penale, sepse kur drejtësia penale përzihet në politikën, domethënë natyrisht çështjet janë më të ndjeshme. Por se raportohet gabimisht në mediat shqiptare Joy, sikur telefonat Sky ECC u thyen nga autoritetet franceze, holandeze, jo, nuk është e saktë. Sky ECC është thyer nga specialistët belg në kuadrin e Europolit, kuptohemi. Po janë specialistët belgë ata që kanë thyer këto telefona të kriptuar. Dhe informacionet e marra, domethënë flitet për miliarda mesazhe, ku gjuha shqipe dhe gjuhë kryesore. Dhe këto informacione, jo të gjitha janë dhënë autoriteteve shqiptare dhe SPAK-ut. Sepse, me sa unë kam vënë re dhe kam ndjerë kur këtë çështje, autoritetet belge nuk është se e kanë pasur shumë fillim besimin të plot 100% tek autoritetet shqiptare. Dhe ndaj këto materiale janë dhënë pjesë-pjesë për të parë se si, dhe më thëmë, prokurorët federal belgë duhet të siguroheshin që këto informacione dhe këto fakte të dalë nga bisedat në Sky ECC do të shfrytëzoheshin si që duhet nga prokuroria shqiptare, dhe pastaj t'u jepeshin qoftë edhe gjëra më të rëndësishme që përfshin edhe politikën. Akoma nuk kemi ardhur kë politika. Por ndërkohë që është fakt publik që politikanë, parlamentarë, qoftë edhe ministra kanë përdorur të tillë telefona. Okay. Tani se i kanë përdorur këto vetëm për komunikim të sigurt apo për afera korrupsioni, apo qoftë edhe komunikim me krimin organizuar, këto ne na duhet të shohim. Po pikërisht për të marrë një vlerësim të tillë, besoj unë që ka ardhur ky është synimi kryesor i prokurorës belge për të parë se çfarë është bërë, cili është bilanci i SPAK-ut me informacionet dhe faktet dhe provat që kanë ardhur nga Belgjika, që ata pastaj të vazhdojnë të bashkëpunojnë duke dhënë më shumë. Okej. Okay. Avokat, çfarë do të bësh ti nga vizita e prokurorës, përgjimet e Sky, aludimet për anë? Do të kuptojmë diçka. Në Belgjikë është konkluduar operacioni, pra bashkë me dënimet, të 21 personave, të cilët ishin shqiptar, por natyrisht ata duke marrë parasysh diskrecionin që ata kanë në gjykime, në çështje në emra e kështu me radhë, pra në nxjerrjen e informacionit si në Shqipëri, që nuk bën vaki andej në ato vende, kanë dalë emra shumë të tjerë përveç atyre që janë dënuar shqiptar, që cilët kanë folur me ta. Pra është rrjeti i trafikut të shumë i madh dhe dirigjohet edhe nga Shqipëria. Pra persona të tjerë, të cilët nuk janë më përpara drejtësisë belge, kanë jetojnë dhe punojnë në Shqipëri ose pastrojnë parat në Shqipëri. Dhe në këto përgjime, pra në këto dosje, ka dalë emrat e politikanëve shqiptarë dhe në këtë dosje është përmendur dhe emri kryeministit të Shqipërisë, zoti Edi Rama. Tani të kthehemi tek ardhja e prokurorës federale të mbretërisë Belgjikës. Ajo ka ardhur sepse ne dim që të gjitha përgjimet të Enkroçatit, e Skajt e kështu me radhë, kanë ardhur nga Belgjika dhe nga Franca. Është e vërteta që thot i nderuari gazetar që Albi, është e vërtet që Belgjika është shteti kryesor i cili ka zbërthyer këto telefonata dhe ka pahasur aty që grupet shqiptare janë të fuqishme dhe gjua shqipe e përdore. Kjo është e vërtet, por duke marrë parasysh faktin që prokuroria jonë, duke patur në dispozicion një shumë nga këto përgjime, në Shqipëri mund të kenë ardhur rreth 1 milion flet nga këto të përgjurat dhe të tjera që nuk kanë ardhur akoma, duke parë esurin që prokuroria shqiptare nuk ka ecur pra me hetimin e këtyre personave, natyrisht që autoritetet belge kanë qenë të shqetësuar, mund të themi, që përse nuk po avancojnë hetimet dhe kanë ardhur të shikojnë çfarë ndodh në Shqipëri dhe pse nuk
merë vendosen nën hetim ose nën procedim penal, edhe persona që kanë imunitet, që ofshin këta dhe politikanë. Dhe kjo është arsyeja që edhe jo ka ardhur sot dhe ka takuar drejtusin e prokurorisë së posaçme, si që është Zoti Dumani. Dhe në këtë kuptim, them që duke mos avancuar dhe duke pare dhe rastin e Toyota Yaris, se duhet të kuptoj dhe diçka që Toyota parate ato euro që janë kapur të Toyota Yaris, e dini që janë kthyer personit të cilit janë sekuestruar, pra 3 milion apo 3 milion e gjysmë euro që janë sekuestruar te korporacioni Toyota Yaris, janë kthyer përsëri personit të cilit janë kapur. Dhe kjo është ajo që prokuroria belge sot po aludon për lidhjen e politikës me krimin apo me mafien. Dhe prandaj që ata janë të shqetësuar, çfarë po ndodh me të gjithë këto përgjime që ne ja kemi nisur, dërguar dhe i ka administruar autoritetet shqiptare dhe nuk kanë avancuar me hetimet, sepse ata nuk mund ta konceptojnë dot që këtu prokuroria jon mundet të ndikohet politikisht që të regjistrojë, mos ta regjistrojë ose mos të marrë në pyetje, qoftë edhe si person që ka dieni, një politikan të nivelit të lartë e kështu me radhë. Dhe kjo është ajo që ata i shqetëson, sepse nuk e kuptojnë dot mentalitetin shqiptar. Duhet ta arrijnë dhe natyrisht që kanë bërë që ajo të vijë vet këtu dhe ta verifikojë situatën. Pastaj, se çfarë do diskutojë dhe çfarë do të thotë Zoti Dumani, ato mund ngelet edhe sekret bisede apo komunikimi që ata mund të kenë dhe s'ka për të dalë kur. Por arsyeja që ajo ka ardhur është kjo. Çfarë po bëhet me përgjimet e enkroçat që ne i kemi dërguar autoritetet shqiptare dhe pse nuk janë filluar hetimet? Të kërkojnë dhe llogari, sepse fundit ata i kanë nisur këtu me mirëbesimin e plot që prokuroria e re apo e freskuar apo e rinovuar shqiptare do të nisë procedimet penale pavarësisht kush janë personat të cilët kanë, unë nuk them që ta arrestojnë, sepse arrestimi ishte ai mjeti fundit që përdor prokuroria, por të paktën të regjistrojë procedimin penal dhe me anë të regjistrimit të procedimit penal, duke kryer verifikime dalin pasaj persona, duke dal persona dalin vende ngjarje, orare, biseda e tjera me radhë dhe ashtu pasaj vazhdon ecën edhe hetimi dhe ndërtohet impianti akuzator. Dhe kështu që janë të shqetësuar autoritetet belge dhe me të drejtë. O ka ndërkohë Rama tha që nuk është surprizë po dalë dhe emri i tij në bisedat e kriminalëve, fola me atë gjatin, ta i si shembull, mund të ishte një informacion që dinte Rama apo... Tani, kryeministri ka gjithë informacionet, sepse kryeministri informohet në çdo moment, ka shërbimi sekret, ka këshilltarët e kështu me radhë, ka shtetin në dispozicion që i informohet për çdo gjë. Kryeministri paraprin një debati të mundshëm që do jetë në të ardhme për emrin e kryeministrit, por nuk them kaq. E di pse është arrestuar, e di pse u mor në përgjegjësi penale Giulio Andreotti, po ta marrim sepse meqense është Italia dhe Shqipëria kanë të njëjtin model edhe në pikpamje drejtësisë penale apo procedurës penale kështu me radhë. U mor sepse dikush tha që kryeministri Andreotti në një takim në Palermo kishte dhënë dorë një mafiozi. Kaq, për kaq u mor. U mor në përgjegjësi penale, u zgjat gjyqi 10 apo 12 vjet sa zgjati, mori papajsinë. Ose Berlusconi. Dikush foli tha që Berlusconi ka folur me dikë në telefon kështu me radhë, mori përgjegjësi penale, humbi la dhe qeverin po deshët. Kështu që këto që bën Rama janë shaka të hidhura që unë mendoj dhe besoj që askush nuk duhet i besoj, sepse për para përgjimeve, sot me përgjime të këti niveli, kanë vajtur njështë të burg. Sot janë bushur burgjet vetëm me përgjime. Janë dënuar vetëm me përgjime, vetëm se ka fol në telefon morë. Ka thënë që ik tako filanin, më dha urdhë filanin, e kështu me radhë. Si mundet t'i shpëtoj përgjegjësisë penale, qoftë ky dhe kryeministri, kur del në biseda, ka folur, ka vendosur emra në listë, ka vendosur, ka dhënë investitor strategjik njerëzve të cilët nuk duhet ta merrin atë status, kanë marrë koncesione, kanë marrë tendra rrugësh, kanë marrë, pra, ore, fundi aty ka korruptor edhe zyrtar të huaj për këto. Atëherë dhe kryeministri duhet merret në përgjegjësi penale. Çfarë është ky mentalitet kështu morë? Kështu prandaj them që kryeministri paraprin një përgjegjësi penale nesër ose zbardhjes së këtyre bisedave me qëllim po vjen fushata elektorale dhe duke ardhur fushata ai tani kërkon ta zbusi këto dhe natyrisht ai ishte të drejtën e tij, unë besoj kryeministrin, por unë po flas në pikpamja e drejtësisë penale në Shqipëri. Dhe kjo është ajo që them, është e pamundur që kryeministri do të shpëtoj kësaj lloj ndjekjes penale në rastin konkret. Ndërkohë Albi sa i takon edhe kësaj që folëm për Ramën dhe atë që parashtroi avokati, ka një debat në Belgjikë se si duhet trajtuar përgjimet e Sky dhe Enkroçat, është folur nëse mund të merren apo jo si prova e kështu me radhë.
Ja, kjo është diskutuar në të gjitha shtetet europiane dhe gjykatat ndryshme europiane kanë konsideruar se këto janë përgjime të lishme. Do të thënë sepse diskutohej sikur bëj fjalë për përgjime të pamandatuara nga prokuroritë përkatëse dhe nga gjykatat përkatëse. Por ky debat tashmë është i mbyllur, do të thënë këto përgjime janë përgjime të lishme. Përsa i përket asaj që thot avokati pasaj, se vetëm me përgjime mund të shkosh në burg, nuk jam shumë dakord. Do thënë, përgjimet si parim janë një element që të çonte prova. Do thënë, kryzuar me faktet në prova të tjera. Nuk thashë që do shkojnë në burg, thashë duhet hetohet. Ju thashë që ka persona në burg vetëm që kanë folur lur në telefon. Po, pikërisht ka sot në burgje shqiptare, ka persona që vetëm me telefonatën janë në burg, i nderuar. Sot që flasim bashkë nga prokuroria posaçme ka persona të cilët po vuajnë burgimin vetëm sepse kanë fol me një person apo me shokun, me mikun, me kështu me radh kushuririn që mund ketë qenë në shmar me vendbrerit palishme dhe sot i ke në burg. Prandaj po them që në Shqipëri është një standard. Nuk është standard që nuk e mendon dot as Belgjika, as Franca, prokuroria dhe jo më gjykata i se mendon e s'mendon. Nëse do të them dikush futet në burg vetëm se ka folur në telefon, kjo nuk është e lishme, nëse ka ndodhur, okay. Por këto janë element që të shojnë të prova, dhe më thënë, që fëse unë, nuk e di, unë i them avokatit, për shumë, për marë për shumë, dhe që kemi në studio, që avokatë, nesër do qojmë 2 tonë kokain në shtetë tjetër, a guton, ti nisur nesër me makinë dhe qoj, avokati kapet në doganë me atë drogën, ndërko që unë vetëm ka folur në telefon, për kjo lidhet me një provë. Në rasti konkret, ju jeni bashkëpuntori, në rasti konkret, ju jeni bashkëpuntor, pa tjetë. Dekord për dekord, po jo thjesht, të unë thashtë tani, dje kam vrarë 4 veta dhe do më fusim burë për 4 vrasë, nuk është ka që thjesht. Jo, dinamika është ndryshe, gjithse si ju e banalizuat, unë nuk dhe ta banalizoja dhe në këtë pikë, por është shumë dinamike situata, prandaj them, rast për do të faras pas rast. Nuk do t'i hymë dhe në gjyqe këtu gjithsesi. Atëherë e gjoj, pse janë t'interesuar prokurorët Belgë, drejtësia Belgë në Shqipëri? Më thënë ka disa element. Nuk t'u do t'cilë me vëmëndin t'uaj një deklarat shumë të fort në një shefit lartë të policisë Gjermane, i cili në basë një operacionit të sukseshëm, ku ishte arrestuar një organizatë shqiptare trafikantësh, a i thoshte se ne përluftojme mullin të erës. Dhe me thënë, ne kapim trafikant, i fusim në përburgje, ndërkohë që këtë trafik nuk drejtohet në Gjermania, drejtohet nga Shqipëria, dhe ata që kapim ne, ata ne zëvëndsojnë me të tjerë. Dhe me thënë, është këtë problem që shpesh trafiket në Europë dhe aktiviteti kriminal në Europë drejtohet nga Shqipëria dhe ata që kapim këtu janë thjesht ushtare. Dhe trafiku nesër vazhdojnë me tjerë element. Kjo është njëri problem. Problemi tjetër është zbardhja parave. Në të më bëhen parat në Europë dhe pasaj zbardhën Shqipëri me anë tërtimit dhe me anë të blerjeve të pasurive të patunshme. Kjo është problemi dytë. Dhe problemi tretë është, e që thamë fillim, në të më duhet e bërsërisë, në duhet shumë rëndësishme. Organet lizbetuese belge duhet fitojnë besim që informacionet që ato sjellin në Shqipëri, duhet përkthehen në procese reale gjyqësore, me një bilancë real. Dhe kjo unë besoj, është e pa diskutueshme që kjo është një nga temat kryesore të takimit të prokurorës belge me zotin Elkin Dumani. Në thënë, e do t'i kërkoj zotin Dumani, se qëfar është bërë me informacionet, provat, faktet, bisedat e zbardhura që ka nardu nga Belgjika për spakon. Dhe ne këtu duhet kuptojmë ka dhe një element shumë rëndësishëm. Dhe me thënë, përveç besimit që ne kemi apo s'kemi tek spaku, 70% e shqiptarve ose më shumë e mbështesim, për ne duhet kuptojmë se, duke qënë se, spaku të informacionit... Kështë ka thëmë të sondajin, kur është bërë kjo sondajin, Raman? Janë bërë disa sondajin, 70% e shqiptarve. Disa sondajin, disa sondajin, shumë dësush. Por nuk ka sondajin, tani, këto janë sondajin që i themi neve... Pa e marë përgjësin e burimin e lajmi tani, po mos tani me sondajet e spaku tani pëllutëm. Do më tanë, spaku avokat është organi, është institucioni shqiptarë, më i besueshëm nga shqiptarët, por më i besueshëm edhe nga ndërkombëtarët. Po ndërkombëtarët do të kemë besueshëm se kanë agjuar parat këtu dhe normalet do të besojnë se kanë agjuar 700-800 milion euro. Dhe kanë justifikuar edhe vjedhje. Po s'ka sondaj, më thoni kush është bërë sondajji, kush ja unë jam një pëshëmull, tjetëri është tjetëri, tani i mosin, ne abuzojmë me sondajji tani, po do të manipulosh realitetin, bëj sondajje. Shumë e thjesht pra, po do të manipulosh, bëj statistika, sondajet janë manipulimi i realitetit.
Kjo është. Tani kush i ka bërë këto sondazhe, ku janë bërë, si janë bërë dhe kush e merr përgjegjësinë autorësinë e këtyre sondazheve? Se ne flasim ovjore, e di sa ka qenë në kohën e diktaturës mbështetja për drejtsinë. 100% kohën e diktaturës, që ishte drejtësi inkuizitore, mbështetja ka qenë 100%. Tani do flasim siç jemi jashtë apo jo, sepse po jam disa merita që nuk ka tani. Shiko, tani unë jam, shiko, unë punoj çdo ditë dhe ju ja, unë folë tani ti them edhe unë dy fjalë tuta. Po. Tani parimisht një avokat është në konflikt interesi me SPAG-un. Zoti Cagrani është avokat, do shkoj të mbroj klientët e tij përpara SPAG-ut. Natyrisht, që kur flet zoti Cagrani është i parashikuar, sepse është konflikt hapur interesi me SPAG-un. Do të them, opinioni juaj zoti avokat i nderuar ka dhe pak konflikt interesi, duhet ta themi. Jo, unë nuk fola për punën e SPAG-ut apo jo se. Shiko, zoti Gjunga, një sekondë mbaroje. Unë nuk fola për punën, punon mirë performancën, se performanca është një dizastër më vete. Po fola thjesht për faktin e sondazheve, nuk fola për performancën, për etikën e për këto, pastaj që janë skandaloze këto. Kupton? Por gjithsesi është një debat që mund ta diskutojmë, s'ka asgjë të keqe. Ka sondazhe në televizionin Euronews Albania, SPAG-u del institucioni shqiptar më i besueshëm. Bas ambasadës amerikane, misionit BE-s, domethënë bas institucioneve europiane. Po jo, nuk mund të besoj ambasadës sonë dhe BE-s, sepse ato janë institucione që kanë konflikt interesi, siç ka mund thatë pak më parë, ato janë institucione që kanë konflikt interesi, si ambasada amerikane, edhe bashkimi delegacioni bashkimit evropian në Tiranë, që kanë dhënë parat, që nuk dihet ku kanë shkuar ato parat dhe vazhdojnë të japin akoma, nuk dihet tani, dhe ato kanë konflikt interesi, se nuk mund të vinë të thonë që shqiptarët duke mbështesin në SPAG-un organin e procedurës që kemi krijuar ne, se ashtu do ishte pastaj skandaloze situata. Do me thonë, avokat, ju po thoni që ta rezumojmë pak. Pa. Ju po thoni që ka një bashkëpunim europiano-amerikan për të gënyrë shqiptarët tani, që SPAG-u është institucioni mirë. Të po thoni, gjithë bota e qytetëruar po bashkëpunojnë me njëri tjetrin, të vinë të na gënjejnë Shqipëri, që SPAG-u është institucioni mirë. Nëse pyesim sot, një pyetje kam në një retorike, mund të themi. Nëse pyet sot amerikanët, te drejtësia amerikane janë të ndarë 50-50. Te drejtësia amerikane, amerikanët, ambele më flasim sondazhet, janë 50-50. Nuk kam besim te drejtësia, sepse i quajnë politike drejtësinë. Sepse është krijuar e tillë politike. E kështu është, kështu që si ka mundësi që ambasada në vjerë Shqipëri thoka që në Shqipëri 100% e popullit që nga me këtë, ndërkohë që në vendin e saj ku mendohet që drejtësia do të jetë më e pa anshme që nga 50-50. Po jo, se s'ka kuptim kjo. Që SPAG-u ka mbështetje popullore në këtë, nuk na e thon ambasada. Po jo, unë mbështetje. Ne këtë na e thon sondazhe. Po jo, nuk e unë sondazhe, shikoj, një sondazhet janë mjeti për të manipuluar qytetarët, kaq, shumë e thjeshtë pra. Mirë, ky është nihilizëm besa edhe. Po jo, nuk është nihilizëm. Sondazhet dhe statistikat janë mjeti, nuk e them unë. E thon ata që e thon analistët politik apo sondazhistët që sondazhet dhe statistikat janë mjeti më i mirë për të manipuluar turmat dhe këtu manipulojnë turmat me anë të një sondazhi që ne nuk e dim fare si e bën Euronews-i, me gjithë respektin që kam për ata kolegët tuaj dhe miqtë e mi që janë atje. Ky është thelbi gjithë. Mund t'ju bëj një pyetje, avokat? Po. Domethënë, si mjet e demokracisë për të matur opinionin publik, janë sondazhet, janë dhënat, janë anketat, do të thonë këto mjete ka demokracia në gjithë botën. Tani ju këto i rrëzoni në blok. Jo, nuk i rrëzoni në blok. Duhet të jepi dhe një alternativë. Si ta kuptojmë ne atëherë, në qoftë se i rrëzojmë sondazhet, në qoftë se i rrëzojmë statistikat, si ta kuptojmë ne se çfarë mendojnë shqiptarët për SPAG? Duhet të kesh një alternativë tjetër, në qoftë se i rrëzon këta. Jo, mendoj, nuk them që se duan shqiptarët SPAG-un, po mos na thoni, mos na bëni statistika komuniste që e do SPAG-un gjithë populli, se është si ajo shpreha që gjithë drejtësia popullore pasaj, domethënë, edhe në Enver Hoxha, po ta pyesi atëre, gjithë donin drejtësinë, 99% ishte drejtësia funksiononte thoshte atëre apo jo? Dhe po të pyesje popullin sipas sondazheve, funksiononte, po ja që nuk ishte ashtu, ishte inkuizitore. Ky ishte thelbi që duhet të them. Abuzohet pak me këtë termin, drejtësia popullore. Në vendet më demokratike të botës, avokat, drejtësia popullore është.
Ja. Domethënë, nëse unë nesër jam lërta mbaroj dhe do bijesh dakord. Nëse unë nesër vjen në akuzë në Belgjik për një krim të rënd, po. Mua nuk më shpall të fajshëm gjykatësi, më shpall të fajshëm një juri popullore, që është një kampion i popullsisë. E kupton? Domethënë, merret një hidraulik, një shofer, një rrobaqepës, një doktor, formohet një juri dhe ata më gjykojnë. Jam apo s'jam i famshëm? Jam dakord. Në këtë kuptim, drejtësia popullore është. Dakor, po në Shqipëri, në Shqipëri nuk funksionon ashtu si funksionon në Belgjik, thash, sepse në Shqipëri është një gjyqtar i vetëm, deri kur ti parashikon deri në 10 vite burg ligji penal dhe të gjykon një gjyqtar i vetëm. Kur kalon mbi 10 vite ti gjykohesh me 3 gjyqtar, por nuk ka juri popullore në Shqipëri. Prandaj them që në drejtësi në Shqipëri drejtësia është inkuizitore dhe nuk ka se si të ndodhi ndryshe, thash. Kur vjen drejtuesi prokurorisë në komision dhe thot, afër mendesh gjykatat vendosin çfarë themi ne. Dhe në fakt juve duhet të vini, shikoj. Ju që të ndryshoni mentalitet duhet të vini në proces gjyqësor dhe ta kuptoni dhe ta shikoni si bën gjyqjet në këtë republikë. Ju duhet të vini ta kuptoni, ta shikoni dhe të kuptoni dhe të analizoni se si bëhen gjyqjet në këtë republikë, sepse ju flisni mua me standardin e Belgjikës, po s'mund të flisni me standardin e Belgjikës në Shqipëri, se njoh mirë Belgjikën për shkaqje sepse un pothuajse jetoj dhe unë në Belgjikë. Ky është derbi. Më lejoni pak avokat, më lejoni pak ta komentoj deklaratën e famshme të zotit Dumani afër mësh. Se është propaganduar shumë, është bërë shumë zhur me këtë. Ta jap edhe me fakte, po. Po desh. Ta jap edhe me fakte. Në gjykimin tim me pa drejt. Tani, formalisht çështja, një çështje penale varet nga gjykata, nuk varet nga prokuroria, sepse në finale është gjykata ajo që vendos. Mirë, po, realisht çështja varet nga prokuroria. Çështja varet vetëm nga prokuroria. Në rast se prokuroria do të çojë përpara gjykatës një dosje të kopësitur me prova të qarta, me fakte të qarta, nuk ka çfarë bën gjykata. Domethënë, pjesa më e rëndësishme e procesit është prokuroria. Dhe ajo që thotë zoti Dumani, afër mësh nuk ka asgjë për të skandalizuar. Ai thotë afër mësh që gjykata do të na japin drejt, pse? Sepse ne çojmë çështje të kopësitura. Tani më akuzo mua për një krim, çoj armë me krimit, çoj dëshmitarët, çfarë do bëj gjykata? Po, pa atë ta heqim avokatin fare. Atëre ta heqim dhe avokaturën se nuk duhet fare, i bën spaku punën si drejtësia popullore, si drejtësia diktaturës që kishte brenda dhe humanizmin, thoshën ve Roxha, s'ka nevojë për avokat. Edhe ne këtu, meqenëse kemi spakun dhe ai, ata mbledhin provat e pakontestueshme ka brenda humanizmit.